Mirëmëngjesi për gjithë juve që jeni na përcjell në këtë moment. Sot i kam përzier disa ushtrime që janë high intense interval training. Këto ushtrime janë gjithë përfshirëse, edhe ja vlen më cik që ndikojnë prej këmbëve deri te supet, edhe që domethënë janë gjithë përfshirëse. Këto ushtrime bëhen në shkolla, kështu që për këtë arsye e kom zgjedhë këtë vend këtu, se është më e lehtë dhe më e thjeshtë për mi bëu këto ushtrime, kështu që vazhdojmë. Po vazhdojmë me ushtrimin e parë. Për këtë arsye i kom zgjedhë shkollat, se na nevojiten këto shkolla. Vazhdojmë me ushtrimin e tretë. Bëhet në këtë formë. Më më shasin shumë patikat. Bëhet ma shumë se 30 sekunda. Kurse pas ushtrimet, 40 sekunda pa uzë. Këtë ushtrime përsëritim 4 herë. Ushtrimet i përfundova, praktikoni këto ushtrime, si janë shumë të mira, herave tjera një event tjetër.